Përshëndetje, Kosovë! A jeni gati për një ndryshim të madh në skenën e gastronomisë? Lajm i madh për të gjithë juve. Dy emra legjendar nga bota e ushqimit amerikan po hapin dyert në Prishtinë: Popeyes dhe Firehouse Subs. Ky revolucion vjen fal liderit në industrinë e ushqimeve të shpejta amerikane, Balkan Foods, e cila mbizotron skenën rajonale të restoranteve me brende të fuqishme. E tash, pikrisht edhe në zemër të Prishtina Mall. Por ky është vetëm fillimi. Ata po kërkojnë yje. E ti, a po kërkon një mundësi për të qenë pjesë e diçkaje të madhe? Atëherë, ky është momenti yt. Nëse je një person plot energji, ke pasion për shërbimin dhe je gati të bëhesh pjesë e një ekipi dinamik, atëherë vendi yt është te këto kompani. A je ai ose ajo që beson se dashuria fillon nga stomaku? Kjo është pozita e duhur për ty. E pse të bëni pjesë e këtyre brendeve? Si pjesë e ekipit do të keni mundësinë të përfshiheni në përgatitjen e ushqimeve të shijshme dhe të ofroni shërbim miqësor, duke siguruar që çdo konsumator të ndihet si në shtëpinë e tij. E sa për përfitimet, ju do të keni pagë konkurruese, bonuse, 2 ditë pushim në javë, shujta ditore falas, aktivitete ekipore dhe mundësi të shumta zhvillimi profesional. Mos e humb këtë mundësi. Apliko tani për të qenë pjesë e ekipit që do ta ndryshoj gastronominë në vend. Dërgo CV-n tënde në jobs@fhs.al për Firehouse Subs dhe jobs@popeyes.al për Popeyes. Gjithashtu, konkurset dhe detajet e tjera i gjeni të publikuara edhe në platformën e Telegrafi Jobs. Shijo shijet e reja amerikane dhe bëhu pjesë e ekipit të legjendave të industrisë. Shpërndaje këtë mundësi. Bëj tag shokët dhe shoqet dhe le të fillojmë këtë aventurë së bashku.